falenderojmë Allahun xhallashahu, krijuesin e gjithësisë, sunduesin e vetëm të ditës së gjykimit. I qojmë salavat e selame për shëndetjet më të sinqertë të Muhammedit a.s. Dashurit Allahut dhe dashurit tonë, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Insani apo njeriu është i çuditshëm për ka natyra e tina, kur shpesh herë, sidomos muslimani, e sheh se cila është rruga e vërtetë, e sheh cila është rruga e shpëtimit, e sheh se cila është vija që duhet me ndjek për me konë ma i qetë, për me konë ma komod, për me konë ma i lutur, për me konë ma pak i stresuar. Edhe përkundër kësaj që e sheh të vërtetën edhe sheh se cilën rrugë duhet me ndjek, shpesh herë del prej udhës. Edhe nuk nalet me qërtu vetën, nuk nalet me marrë vetën në llogari, nuk nalet me thonë se me këtë punë çka jam të synone. Ndërsa Allahu xhaleshanuhu në kaptinën që fol për kiametin, Allahu është betu. La uqsimu bi yawmil qiyamah. Betohet Allahu në ditën e kiametit. Po vazhdon ajetin tjetër thot Allahu xhaleshanuhu wala uqsimu bin nafsil lawwama. Edhe është betu ka bo be. E Allahu xhaleshanuhu kur bën diçka be, nuk bën përveç në gjëra cilat kanë vlerë. Thot Allahu xhaleshanuhu betohet ditën e kiametit, pastaj thot betohet në shpirtin që e qërton vetë vetën. Një njeri, një insan i cili e merr vetën në llogari. E qërton vetë vetën e vetë. Qitë punë pse e buna? Çka synova me qëto? Qitë punë nëse e bëj? A thu, qysh i kam raportet me Zotin? Vazhdimisht, e ka vetën kontrol, vazhdimisht interesohet që atë punë që ka i bërë, qysh ka me do njësët para Allah që shumë. E nuk ja lejon që shkakin ndë një rastit, ndë një ndodhije, hajtë për hatër që sona, pe bojnë. Jo se tutet mos qato, bash qato, e meriton i dhimin Allah që shumë. Pe ligjerimet para, që pejgamberi a.s. e kam bojt, mas që është bo pejgamber, i kam ledh familjen e vetë dhe ju ka drejtu. Po thët pejgamberi sa udhëheci. Nuk e gënjen, nuk e mashtron ata që i konën udhëheci. Thët vallahi po bën be pejgamberi, ti kisha rajt këtë njerëzit, familjes vetë, akraballokët, fisit vetë, thët juve s'ju kisha rajt. Ti kisha mashtru këtë njerëzit. Thët juve s'ju kisha mashtru. Po juve që ju du mas shumë ti, juve që ju kom mas të afërmi, juve për ju këshëlloj. Thët pasha Zotin, po bëm bej pejgamberi, thët unë jam i dërgum i Allah. Jam pejgamber. Thët te ju jam i dërgum veçanërisht. Ndërsa të njerëzimin përgjithësi. Të njerëzimin jam përgjithësi, dërgum si pejgamber. Vazhdon pejgamberi a.s. me bobe, thët pasha Allahun, shumë në rëndësi, thët pasha Allahun, kini me vdek ashtu që po bini me flejt. Vdekja që kam në zonë, është e sigur që po bini me flejt. A me arfën në qëkaq? Jetove, këno që bune, që ka bune, në fund, di që edhe hajde u kry, jo. Po thët pejgamberi e sonë, edhe kini murin gjallë, ashtu që shqoni prej gjumit. Kini murin gjallë, ashtu që shpoqoni prej gjumit. Po bini me flet, pra po qoni. E gjumi është dek. Vazhdon pejgamberi a.s. thët, edhe kini mu marë në llogari, kini mu marë në pyetje për ato që ka e puna një. Për të mirën, kini mu shpërbly me të mirë. Për veprat e mira, kini me marë shpërbly me të mirë. Për të këqijat, keni mu delu.
Edhe funi, thot pejgamberi sa, ja xhenet, ja xhenet. Ti dhone, e zgjedh. Apo dojmë me bo veprat mira, me marrë shpërblim xhenetin, apo po dojna me bo veprat fshija, rezultat që m'ja bo qefin dikujna, rezultat që mu duk që unë jam diçka tjetër, rezultat që mos m'ja prisht. Ata zgjedhë ti dhone. Cilën po dojnë me marrë, cilën rrugë po dojnë me ndje. Po thëtë Allah Gjellëshanu, në surën e Lgjethje, em hasibe alladhina ijtarahu as-sayyi'at en naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu s-salihat. A menojnë ata që i bojnë veprat këqija? A menojnë ata që i bojnë veprat këqija, punë këqija, që i dhënojnë Zotin, me i bë baras me ata që i bojnë veprat mira? E pa logjikshme. Ajet tjetër, Allahu Gjellëshanu më najtë të rejtë vrejtjen, në surën e L-Haqq. Po thëtë Allahu Gjellëshanu, jo me idhin tu'radun, la takhfa minkum khafia. Ditën kur dini para Allahu Gjellëshanu, krejt ato që e keni punu, kam ju dalë për parë. Ty edhe mu. Krejt që e ke punu, kam e dalë për parë, a kime pa dhe kime pas dëshmi, ja kundër vetës, ja me të ndimu për me të pështu. Për këtë arsye Hasan al-Basri u ka thonë një fjalë të madhe, thëtë, Allahu e mëshiroft një njeri, një insan, i cili, kur t'i vjen diçka me bo një vepër, nalet një herë, edhe me na. Thëtë, nëse e knasë Zotin që e vepër, e punon, vazhdo. Thëtë, nëse i dhënon Zotin, largohet prej sana. Allahu Gjellëshanu, në surën e L-Ahzab, ka folë që kam i marrë pyetja dhe për veprat që i kam bo, edhe ata që janë konë si qërë. Që na shpesh herë kër i bojmë punë të këqija, kër bojmë do një vepër të keqe, në i vepër që i dhënon Zotin, arsytojmë vetë vetën që hajtë se së kurgjë, hajtë se kalut, hajtë se kam vepra tjera të mira që me ato i mbërë këtu. E po thëtë Allah Gjellëshanu vjes e në sadiqin anë sidqihim. Edhe ata që jenë konë sinqer, që jenë konë të vërtet, ata Allah kam i marrë pyetje për sinceritetin e ty. Që i ta konë Allah Gjellëshanu. E që kanë i merë një neve për veprat e këqija që i bujmë me kalu veç hajtë qashtu? Për këtë thëtë Allah Gjellëshanu ajet tjetër Kur'anit, ja ju ledhine amanu takullah, o ju që keni besu, o besimtar, o musliman, tut një Zotit. Keni frikë Allahu. Edhe le të këshyrë insani që ka punu për nesën, e që është nesën e afërt. Ajo që ka na pret, është shumë afërt. Këshyrë për qatë nesën me që ke përgatit. Se nuk ka me me gjatë që s'ka me dalë para Zotit. Kur po folë Allah Gjellëshanu në kaptinën, për dridhen, po thëtë Allah Gjellëshanu për token që kam i qitë lajmet e veta. Jo me idhin të hadithu akhbaraha. Toka që na e shkelim. Thëtë kur ti nëzirë haberet, lajmet e veta. Për vetë pejgamberi son shumë të vetë, a dini që e lajmet e tokës? Që na jem totalisht neglijent, totalisht pavemenshëm. Harrojmë që gjymtyrët kanë me dëshmu kundër neve, nëse s'kemi konë ata që i kemi pasë në kontrol. Ka me thonë, Allah i ka rëshku në Kur'an, kur do t'ju flasën gjymtyrët, do t'ju mbyllën goja nuk flet atë di. Gjymtyrët, dora e kumë punu këtë vetën, veshje e kumë dëgju këtë lafë, syne e kumë këshyrë këtë pamje, kama kumë shkelën këtë verë. Krejt, gjymtyrët kanë me folë. Ju thët insani gjymtyrët, thët, pse po folni kundër vetë vetës? Thojnë, na ka bu me folaj që të ka bu ty me folë në dy njetë. E po thët pejgamberi atin shërën lojmet e tukës. Thanë, Allahu që farë dukate me pejgamberisën. Jo me nërë, me folë. Paran, pa regull, jo. Tha, Allahu edhe i dërgumi ti e din mas miri. Qëka e lojmet e tukës? Po thët pejgamberi a.s. Tuka,
për çdo vepër të birit të Ademit që e ka bërë në tokë, ka me dëshmu. Për çdo punë, ti edhe unë që e ke bërë në tokë, toka nesër para Zotit ka me dëshmu. Nuk mundesh me mshë. Nuk mundet me te i kalu që ashtu qysh ti gjurë vetit arsye që vëtat Allah gjelëshon në surën insan, belil insanu ala nefsihi basira, wala elka me adhire, insani shumë mirë, në detaj, holësisht e një vetë vetën e vetë. Edhe pse aje arsye, edhe pse aje arsyetën veprat e veta që për çka i bën. Aje gjë vetën shumë mirë, e dinaj shumë mirë far burri është, e dinaj fort mirë far insani është, e dinaj fort mirë far deregje ka të Zotit. Ama aje arsyetën vetën, e lëshon vetën, për që thapët dhe pejgamberi, toka ka me dëshmu për këtë vepër. E qysh me nalë vetën. Po më vjen me e bu një vepër të keqe. Rasti është ashtu, momenti, koha, pelyp, situata. Ja, dije që është ai i cili ka kontrol. Është ai i cili ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Ai i cili e din edhe ato që ka vjedh syni, qa kushi nuk qe, syni që ka vjedh. Diçka që vjedh me sy, e kush s'munët me të vrejt, vishtit që e din që e ke po, ato thët Zotë e din. Edhe hala ma largë, wa ma tukhfi as-sudur, edhe ato që e më shif në zemën, në gjëks, këto e din Zotë. E Gjunejdi Allah më shirëf, kanë pyt, ka thonë, qysh me nalë vetën për i haramit, për një vepër të keqe që i në Zotin, ka thonë, duke e di që hale pa desht me bu, hale pa shku synin ta, hale pa doll shpreja, fjalla pe i gojës, hale pa kry vepër me di që Allahu e din që ka përdër me për. E qysh nuk vjen more me bu një vepër që e i dhën Allahu në gjelëshonë. E pejgamberi a.s. kur përna folë për me urujt, për me urujt për i zepit gjenamit. Edhe pse, po etiketohen, nuk është problem. Ta gjëllarë vesh ju folin për tu. Vesh këshyrin mja ushti ethet popullit, mi friksu që jo, për kundrazi, nuk është misioni o gjëllarëve së kona si pejgamberve mi friksu njerëzit. Por nuk është edhe misioni jonë që gjithmonë vesh me ilmu, gjithmonë vesh me aubo rafsh, gjithmonë vesh me bu mirë është puna, gjeni, ja. Se nëse njeri nga njëherë si a kujtën vetit pasoja që mundet mi pas, nëse një nëzën së dhe shkollë po unë kaloj, a së gale, së mësoj hiqënë, kaloj në fund, se a kujtën vetit që mundet me përsërit, aji, qysh ka me pas sukses. Po duhet me a kujtu vetit kalja që po mundet me pas pasoja, jo gjithmonë mirë. E na nuk e kemë qëllimin pra me i friksu njerëzit, po kur e përmendet gjenene Allah Gjëshon dhe pejgamberi sa këto për me na thirë neve që mos shkonin këtanë se mujnë Allah e me rujt, mujnë me kom pasojat e mdoja, mujnë me kom pastaj delimi që pishmon lëkët tani nuk krym punë. E po thët pejgamberi a.s. thëtë runë ju zjarëmit gjenemit, edhe me gjysë më hurme. Nëse me gjysë më hurme, po mëshe më ujrujt zjarëmit gjenamit, denimit gjenamit, po thëtë pejgamberi son, kush nuk e ka dhe gjysë më hurme, shmim shumë simbolik. Po thëtë me një fjallë të mirë, me një laftë mirë le të thëtë, le të synon që Zoti për mes qasajna me pështu për i denimit. Po e ka dhe anën e tjetër, hadithi, që nëse me gjysë më hurme, ose me një fjallë të mirë, po rryshe për i gjenamit, mund është edhe me një gjysë vepre, edhe me një lavë gojës, mund është me fitu gjenamit. E besimtari, nuk e lejon vetën kollaj me bo vepra, hajtë shkele shko, hajtë se nuk është gale, hajtë se për ju vetë, hajtë se jena mësu, hajtë tradit e kena, edhe me bo diçka qka e në Zotin, për ju, besimtari gjithmonë e këshyrë ato qka e këna Zotin. E një mbret e kish pas punëtor shumë, po njërën për i punëtorve kish dalu vazhdimisht. Vazhdimisht e kish dalu, edhe për ju vjen mërzi punëtorve tjerë, pse këta për e dalon, pse këta për e qëmon ma shumë. E një ditë dhe ishte mja u bo me dhije, pse këta e dalojke.
dole një udhtim, unë alen të një kodër, kish pas borat. Ai punëtori me njëherë, shdrypi pej kalit, shkoj e murë borën dhe ja pruni mbretit për para. Ku e ditë tha që t'desh ta borë? Ku e ditë tha që ju nala për të? Po tha si të pashtë të këshu që anë e dita që ato e ki qetë, që ato e të jësënu. E pjo ka zëmë punëtora, a përsheni tha, këmi përcijal sytë, tha këmi dinë edhe levizje, këmi dinë edhe gjdo levizje të me jetën që shbiloj, ma përcijal. E këqyrë gjdo sen që kam kënash mu, edhe që kam idhë në mu. E robi do të me koni tjilë. Në veprat e veta, jetën që shbiloj, për dishmerin që i kemë se cilë për njeve, me këqyrë që kjo që ka po du me bone, që ka po du me folë, a e kënash Zotin, apo e vëndën Zotin. Allah në bëtë për atyre cilë, vazhdimisht e synojmë kënaqësinë e Allahut, e nuk e meritojmë hidhrimin e tina, e kullu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.